Të gjithë jemi kurios për rrëfimin e një prima balerina. Alexia Velo ka rrëfyer gjithçka për impaktin, e mbi të gjitha, thot me bindje se kur orën për prima balerina, ajo e mban më së miri. Ndiqeni. Ajo është një prima balerina dhe unë këtë herë në Impact kam kënaqësi të ndaj me të gjithë ndjekësit e mi një bisedë me Alexia Velo. Përshëndetje. Përshëndetje. Do ta nisim tek ajo piknisja që ti ke patur drejt rrugës së artit dhe baletit. Si kanë qenë ato momentet e para ku ti vendose të bëshe dhe të ndiqe rrugën për drejt baletit të bëshe një balerinë? Atëherë, unë kam nisur si çdo fëmijë tjetër që kishte një dëshirë të merrej me diçka jashtë shkollës kopshit. Por ajo që e ka shënuar, momenti që e ka shënuar, si themi që unë të dua të vazhdoj dhe ta kem profesion, ka qenë fjala e një koreografi dhe balerinit të madh, Gerizonit, që në një nga provimet e mia tha Alexia e unë altra koza. Kështu që, kur mora gjitha të fjalë të mirë, mora dhe një motiv dhe thash, pse jo, mbase jam e lindur për skenë, dhe kështu ndodhi. Rreth çfarë moshe, Alexia, ti ke nisur të veshësh ato balerinat e baletit? Atëherë, unë i kam veshur që 3 vjeç, po duhet themi që duetin e parë kam bërë 10 vjeç, dhe 12 kam bërë baletin e parë që më ka vënë në skenë si profesioniste. Sa e vështirë është të jesh balerinë? Duke marrë kështu parasysh rrugtimin e gjatë ose atë regjimin që duhet të keni dhe të ndiqni e gjithçka tjetër që kompleton balerinën. Atëherë, për të qenë balerinë si çdo profesion tjetër dhe sigurisht kur synon të jesh e para, është shumë e vështirë, kërkon mund sakrificë, pasionin patjetër sepse pa të nuk mund të hedhësh asnjë hap. Regjimi sigurisht, si mund t'i thuash një fëmijë të mos haj patatina për shembull. Por me këshillat dhe me punën dhe mbështetjen që kam pasur edhe nga familja, ja kam dalë, po duhet të them që nuk ka qenë fare vështirë e lehtë, sepse unë nuk kam pasur një fëmijëri si gjithë të tjerët. Nuk kam luajtur ndonjëherë me top, e kam thënë gjithmonë, kështu që jam privuar nga shumë gjëra. Megjithatë, unë baleti është më plotëson edhe të regon Alexia në vërtet, kështu që nuk jam pishma për asgjë. Edhe pse je të është dashur të eqësh dorë disa nga to aventurat e fëmirisë? Po, mendoj që çdo profesion ka sakrifica, nuk është e letë për asë kënd që të arri majën, si të thuash, kështu që të gjithë e vuajmë ka pak, kemi diçka që... Aman, për të shkëlqyer, ashtu si që ti për shkëlqen sot. Fëmijët që janë duke të ndjekur në këto momente dhe kanë dëshirë të ndjekin atë artin dhe rrugën drejt baletit, çfarë do t'i këshilloje ti në këtë pikë ku ti ke arritur në bazë të eksperiencës tënde? Tani, unë jam fëmijë, kam qenë më saktë një fëmijë shumë kokëfort dhe doja me patjetër të më dilte e imja edhe doja të isha e para. Fëmijë rebel. Për të arritur dhe për të realizuar ëndrat e tua. Por duke qenë që asnjë rrugë nuk është e thjesht, unë ju them nëse e doni baletin, thjesht ndiqeni, mos dëgjoni asnjëri tjetër. Nëse doni ta bëni, bëjeni. Kjo është këshilla e vetme që kam, jo vetëm për baletin, por për çdo lloj ëndre që një fëmijë mund të ketë. E vërtet. Cila ka qenë ajo shfaqja e parë që ty të ka falë emocionet më të mëdha, po njëkohësisht e ke ndjerë dhe vetëm pak ngushtë ose me atë frikën për të dalë dhe për të shfaqur në skenë? Tani, duhet ta theksoj që asnjë shfaqje nuk është njëse me tjetrën, gjithmonë emocioni rritet. Por një shfaqje që e kam pasur të vështirë, sepse ka qenë shumë e vështirë nga ana profesionale, po themi, ka qenë liçeni i mjelmave, sepse duhet që të bësh dhe rolin e mirë dhe antagonistin. Janë dy binjake, të gjithë e din historinë e liçenit dhe më ishte dashur që përveç teknikës duhet punoj edhe me aktrimin, sepse ndodhë zakonisht. Një shfaqje tjetër që më ka dhënë siklet ka qenë Esmeralda, sepse nuk isha bërë asnjë provë me veshje. Dhe nga puantet, nga provat e gjata, më ishte thyer njëri nga fajt e këmbës. Kështu që ka qenë shumë e vështirë që të dilja në skenë dhe të merja duart rokitit të publikut, ndërkohë që nga ana tjetër kisha dhimbje, le të themi. Gjam pak shumë e rëndë, po kisha dhimbje vërtet. Po,
fikse, kur e thua për publiku, mu thye Tori, ato e konceptojnë si një gjë më të thjesht të mundshme. Po, i këmbës ama. Sa e vështirë është për balerinën të ketë një problem ose të ketë një dhimbje të këmbët ku ti duhet i ruash me kujdes, sepse ato janë. Unë prandaj ve nuk unë dhe prandaj nuk kam dalë të luaj. Edhe shkoj vritem, po të paktën vritem duke bërë gjën që dua më shumë. Fakt, përsa tek provat mund të bëjmë një përjashtim ndonjëherë, por kur vjen momenti i skenës duhet të jesh duhet ta rrëmbesh zemrën e publikut dhe duart trokitës, kështu që nuk gënjej dot. Pse të them që është e thjeshtë kurse është. Jo vetëm në skenën dhe skenat më saktë shqiptare, qoftë teatri, operat dhe baletit, apo kudo tjetër ku ti ke performuar, ti ke qenë pjesë edhe e skenave ndërkombëtare. Çfarë emocioni ke marrë nga një publik i huaj? Si të ka pritur? Kam qenë pak më e vogël dhe mbase nuk e ndjeja dhe aq atë përgjegjësinë. Hyja siç hyja në skenat tona, po themi. Por jam vlerësuar shumë, kam marrë shumë dorë trokitje, kam marrë çmimet para dhe mendoj se çfarë mund kërkosh tjetër, çfarë mund kërkosh më tepër se sa kaq, kur puna jote vlerësohet. Emocionet padyshim që janë të mëdha, se mua më plas zemra, dasë më del nga vendi para se të dal në skenë, po në çdo lloj skene. Besoj që këto emocione që ti ke, ja përcjell dhe publikut, besoj janë të mirë. Be, ato janë të mira. Ato janë të mira. Mes publikut shqiptar dati të huaj. Ha tani, Loreta! Alexia, sigurisht shqiptarin do zgjidh. Unë e kam thënë, e kam cekur dhe në intervistat të tjera që me publikun shqiptar nuk e di. Kumë pyesin pse e ke kaq gjan, këtë dua, shqiptarin, mos më pyesni pse, se dashuria nuk pyetet pse. Ta ka rrëmbyer zemrën. Ma ka rrëmbyer zemrën, nuk kam që them fare. Komenti ose komplimenti, po më tepër komenti më emocionues që ti ke marrë pas shfaqjes që ti ke performuar, që vërtet ti të ka bërë të mendosh ose ta përjetosh shumë. Edhe nga në fakt, në fakt, nga publiku e kam marrë, edhe më kanë thënë ti e ajo në skenë se nuk në gjanë fare ma atë që e në rrugë. Kështu që unë e quaj si sukses, duke qenë se ato shohin, nuk shohin Alexen, ato shohin personazhin që del edhe performon edhe çdo gjë tjetër. Po, ky për mua është sukses. Kështu që më ka ngelur goxha në mendje edhe kështu them, vazhdo surprizoje publikun Alexia. Publiku është sovrani, kështu që ku kam. Ai vendos për çdo gjë. Nëse do të pyesja për baletin dhe balerinën që ti je, është një profesion apo e bën thjesht për pasion? Dhe nëse është një profesion, a sjell të ardhura të jesh një balerin apo duhet të bësh edhe një punë tjetër? Tani, unë jam Alexia, 21, jam balerin, jam IT. Tani, puna është që unë nuk i them dot askujt që ka dëshirë të ketë një pasion, ta ndjeki një rrugë, nuk i them dot që të mos e bëni. Sigurisht që duhet ta bëni. Unë për vete kam zgjedhur që të bëj dhe një shkollë tjetër bashkë me baletin. Jo për faktin, jo më tepër për të ardhurat, por më tepër për faktin që baleti mbaron pak si shpejt, nuk është zanat ose nuk është profesion që shkon edhe mund të plakesh, më të mund të dalesh në pension, sepse këmbët nuk të mbajnë aq. Kështu që kam zgjedhur që ta bëj dhe një shkollë tjetër. A duhet? Shkollimi duhet gjithmonë. Por është edhe pasioni, unë nuk i them dot, domethënë, sido që ta ken rrugën, sido që ta zgjedhin, kështu le të jetë. Por është më mirë kur gërshetohen. Unë e kam zgjedhur ta gërshetoj dhe të gjithë më thonë, "Ça do ti në balet kur ti bën matematikë edhe fizikë edhe IT, gjitha me radhë." Njëtë një gjë më thonë dhe në shkollë, kur bën balet, ça do këtu, domethënë. Po unë kështu jam, gërshet. Nuk të pëlqejnë gjërat e lehta. Jo, jam në kërkim të sfidave gjithmonë. Gjithmonë më pëlqen ta testoj veten, ti them, shih edhe një herë Alexia këtë, mund ta bësh, e bën, se bën. Provoje një herë se si dihet, edhe ja ku jam. Është kaq e ëmbël për të besuar që është vajza e sfidave të mëdha. Një bjonde si ruse. Edhe bjonde. Jo, nuk ngjan shumë si shqiptare. Kot na shajnë ne tani, po. Që të jesh në balet, përveç sukseseve që ti ke arritur, cila është ajo shfaqje që për ty do mbetet thellë në zemër dhe të ka marrë
ti thuash ato emocionet më të mëdha, që ti e diferencon nga ato të tjerat. Fix vetëm Gizelen. Unë atë e kam. Pse, çfarë përmbajtje ka ajo? Atëherë ajo është do ta tregoj pak shkurt, është historia e një vajze që dashurohet me një princ dhe kur merr vesh që princi është i fejuar, ajo shkon në vetvrasje. Tani, me fjalë të thjeshta, se sikur çfarë është. Po, duhet bësh në të njëjtën kohë rolin e balerinës edhe të aktores, edhe duhet që ta përcjellësh publikun. Unë për vete kur e kam vënë sken, përveç se jam duar trokitur, kam marrë dhe lot nga publiku, edhe në momentin që merret mesazhi, përçohet mesazhi i duhur, atëherë them që ja kam arritur disi. Sa herë që vjet në sken, aq herë më e vështirë është, sepse mund të thuash që e kam vënë një herë dhe e di, po në fakt aq punë dhe impenjim kërkon prapë. Përgjithësia është e madhe. Po, shumë. Balerina e preferuar e jotja? Unë e kam një qik standartet e larta dhe shof balerina që janë të rrira, të sukseshme. Prima balerina, sigurisht, do veçoja Svetlana Zakharovën, që është prima balerina në Balshoj, nga jo e ka marrë modelin, atje i marrë dhe ushtrimet jashtë orarit, edhe po mund të shikoni Aleksen duke bërë ushtrimet dhe në tret natës, nuk është një çudi. Familja do me thënë strapacohet. Nuk flen gjumë ata, nuk flen. Po një nga balerina shqiptare, ose primat balerina shqiptare, që vërtet ti e vlerëson për të gjithë karakteristikat që duhet ketë një balerin. Unë i vlerësoj të gjitha balerinat shqiptare, tani, prima balerina mund të ketë pasur, se kur ora është pak e vështirë të mbahet. Kështu që për punën edhe për çdo lloj gjëje tjetër që ato mundohen të arrijnë, kam shumë respekt. Kjo është kaq që mund të them. Një emër nga balerinat që mund të kenë qenë, jo prima balerina, balerina. Po, besoj e njohim të gjitha mbi ato romanin, ajo na ka nderuar gjithandej. Kështu që ja ku e rrëmbim një emër. Ja. Po, që ka qënë oma? Që ka qënë? Që është e ke përbalë ti, e? Më pëlqenë Aleksia. Duke ta që... Mi që të pëlqenë ty, e? Jo, duke shka që qëtë, por në të vërtet, që ka shumë lezet. Pashëndi. Ku do ta shohim Aleksin së shpejti, në cilën skenë do performosh dhe qëfar shfaqe? Tani ju kërkoni pak si shumë. Aleksia gjithmonë ka projekte, edhe është duke punuar fort për ca gjëra të bukura. Megjithatë, unë mund t'ju them vetëm që se unë përveç klasikës kam bërë edhe popullore, kontemporane. Kështu që më afër mund më shikoni te skena e Metropolit. Megjithatë, klasika nuk mbaron kurrë. Sigurisht që do ta shikoni Aleksa në puantë dhe për këtë jeni të sigurt. Teatri ju e jot i preferuar, ai që të ka vjedhur zemrën dhe ndjersin në shtëpinë tënde këtu në Shqipëri flas. Atri operas dhe baletit, aty kam vë shfaqen e parë, aty do vazhdoj të vë shfaqet e mia deri sa të dalë pension. Aleksia është ka lokë të gjithë, jo tani. Po, Aleksia është e sigurt dhe me besim të plotë tek vetja për rrugën drejt sukseseve të tjera për sa i përket artit dhe baletit dhe uroj që ta shohim në skena më të mëdha, jo vetëm shqiptare, por edhe ndërkombëtare. Faleminderit. Për rrugën kështu dhe trofe të tjera. Patjetër, do t'i sjell këtu që të gjitha. Faleminderit që ishe pjesë. Faleminderit ju.